Parlamenti në seancën e radhës duhet të shkarkojë guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani, ndërsa kjo procedurë duhet të jetë konform normave ligjore dhe kushtetutës. Kështu është shprehur nga fieri deputeti i Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, i cili ndër të tjera u ndal edhe tek përzgjedhja e guvernatorit të ri. Ai teksa theksoi se ka mjaft njerëz të aftë në fushën e financës, nuk përjashtoi mundësinë e një guvernatori të huaj, teksa shtoi se për këtë duhen bërë ndryshimet e nevojshme në ligj. Për të qenë në stafin e bankës që në posti guvernatorit, të këshillin mbikëqyrës dhe të inspektorit të përgjithshëm të Bankës Shqipërisë, ka djemë dhe vajza që punojnë në sistemin bankar në shumë vëndet të botës. Ashtu si kurse problemi ishte i hapur, pavarësisht se ka një pengesë ligjore, por edhe në qofë se arrihet në përfundimin dhe në diskutim do të bëhet për guvernatorin bashkëpunim me Bankën Botërore, bashkëpunim me Fondin Monetar Ndërkombëtar, atëherë duhet kërkojë një ndryshim ligji. Ruçi ndër të tjera deklaron se drejtësia duhet të bëjë detyrën e saj deri në fund, që të kuptohen për masat e skandalit në Bankën e Shqipërisë. Problemi është në dorë të organeve drejtësisë, të gjithë neve të tjerë duhet heshtim dhe dëgjojmë verdiktin që do të japë hetimi dhe mandej gjykimi çështjes. Këto deklarata, Gramoz Ruçi i bëri gjatë një aktiviteti në komunën Frakull të rrethit të Fierit.